Në kryeqytetin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, në Washington, u shënua përvjetori 10 i shpalljes së pavarësisë së Republikës së Kosovës. Mysafirët e shumtë u pritën nga udhëhecit institucional të Kosovës, presidenti Thaçi, kryeministri Haradinaj dhe ambasadorja Çitaku. Në prezencë të personaliteteve të ndryshme, përfshirë diplomatë dhe zyrtarë shtetëror amerikan, u intonuan himnet, himni amerikan dhe ai i Kosovës. Të pranishmëve së pari ju drejtua presidenti Hashim Thaçi, ai vuri në parë rrugën e gjatë të mundimshme që kanë pasur kosovarët deri në shpallin e pavarësisë. Përmendi dhe mirënjohjen e Kosovës ndaj ndihmës amerikane. I was full of emotions. Faleminderit shumë që jeni sot këtu me ne për të kremtuar një ditë të veçantë për popullin e Kosovës. 10 vjet më parë, më 17 shkurt, isha i përfshirë nga emocionet. Para 10 vjetësh, flokët nuk i kisha kaq të bardha sa i kam sot. Isha bërë kryeministër disa muaj më herët. Nuk pata fjetur gjithë natën sepse po përkatitesha për ta lezuar deklaratën e pavarësisë së Kosovës, po e shpallja vendin tim të lirë, demokratik dhe vend të pavarë. Ajo ditë nuk ishte kaq e thjeshtë. Sikur më përpara popullin nga e gjithë vendi si dhe të gjithë të tjerët të ardhur nga e gjithë bota i mbushën sheshet dhe rrugët e qytetit të Prishtinës. Shumica prej tyre ishin të lumtur për fillimin e kapitullit të ri, por shumë të tjerë ishin të pikluar duke kujtuar gjithë sakrificën për pavarësi. Mira njerëz vdiqën, dhjetra mira gra që janë dhunuar, njerëz të panumër të humbën gjithçka që të arrinë lirinë e pavarësinë. Ishte një udhtim i gjatë e i vështirë. Si gjithmonë, do doja t'i kujtoj edhe ushtarët amerikanë që dhanë jetën për lirinë e pavarësinë e Kosovës, sikur edhe për paqen në Ballkan. Po ashtu, do doja t'i kujtoj dhe t'i falenderoj këta miqtë të Kosovës këtu në Amerikë, të cilët besojnë te ne. Ata ndriçuan errësirën, ata dhanë përkrahjen në momente të trishta. Njerëzit si kongresmeni Engel, senatori Doll, kongresmeni Lantosh e shumë të tjerë që besuan në ne, në çështjen tonë. S'kishte rëndësi, a ishin demokrata republikan, kur ishte në pyetje çështja e Kosovës dhe më vjen mirë që është njëjtë edhe tani. Kosova është i vetmi vend ku bulevardi presidentit Clinton e kryqëzon bulevardin George Bush. Ambasadorja e Kosovës në SBA, Vlora Çitaku, ja kaloi fjalën kryeministrit Haradinaj. Ai tha se miqësia amerikano-kosovare u themelua në momente të vështira. Miqësia jon u krijua në kohra shumë të vështira, në kohën kur po vendosej për jetën tonë më 1999. Shtetet e Bashkuara, duke drejtuar NATO-n, intervenuan dhe na shpëtuan. Është miqësi unike, do të jetë përgjithmonë. Në emër të presidentit Trump, këtë manifestim e përshëndeti këshilltari i tij për siguri kombëtare, generali McMaster. McMaster tha se presidenti Trump është krenar me Kosovën, me miqësinë dhe me arritjet e saj. When I say that we give you our deepest congratulations. You know, I had the great privilege of first seeing Kosovo in 1999 as a member of. Ju shprehim urimet më të thella. E kisha privilegjin që së pari ta shoh Kosovën më 1999 në cilësinë e ushtarakut. Më bëri shumë përshtypje aftësia e popullit që sapo dilte nga konflikti, sa pozitivishte dhe më njëherë po arritonte të ardhmen e tij. Dhe për ta kremtuar atë në këtë përvjetor është vërtet privilegj. Unë dua t'ju sjell juve përshëndetjet e presidentit Trump. Ai është shumë krenar me Kosovën, është krenar me arritjet tuaja, është krenar edhe me afërsinë tonë me Kosovën. Ju keni qenë forcë për paqe dhe zhvillim në një rajon që historikisht ka pasur konflikte. Edhe qytetarët e Kosovës do duhet të ishin krenar për këtë sukses dhe ta dinë se edhe ne jemi krenar me ju. Të dyja demokracitë tona punojnë më tej dhe ka mjaft punë që ende duhet kryhet. Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të qëndrojnë pranë jush përderisa ju vazhdoni më tej të zhvillohani, sikundër keni bërë për një dekadë tashmë. Do t'ju qëndrojmë afër përderisa ju i forconi institucionet demokratike, t'i mbroni të drejtat e njerëzit të merreni me korrupsionin. Do të rrim pranë jush derisa ta forconi ekonominë dhe ta ulni papunësinë, sidomos në radhët e të rinjve. Do të qëndrojmë pranë jush përderisa ju vazhdoni të përmbushni obligimet ndërkombëtare, që ta ringjallni dialogun me Serbinë dhe për t'i kaluar disa histori dhe kujtime të vështira. Dhe ky është procesi që mund të sjellë pajtimin e vërtet në rajon dhe atë në kryesimin e Kosovës që do t'ju ndihmojë të dy vendeve që ta sigurojnë antarësimin në komunitetin euro-atlantik.
Si që dini, shtetet e bashkuara kanë qenë me ju që nga filimi. E kam përmendur edhe pjesëmarrjen time që nga 99-ta. Por që nga vitet e 90-ta, kosovarët e din që ne kemi investuar më shumë se 20 miliard dolar për t'i dhënë fund konflikteve në rajon, për shfirë këtu 1.8 miliard dolar ndihma të drejtë për drejta për Kosovën. Kjo është për arsye se populli amerikan ka besim të madh në udhëheqësinë e Kosovës. Por, mbi të gjitha, duhet të dini se Amerika e përkra për pjekjen tuaj për të ndërtuar Republikën e Kosovës stabile, prosperuese e demokratike, pres që të zhvillojmë miqësinë tonë për 10 vjetët në vazhdim dhe për te i tyre. Senatori amerikan nga Iowa, Johnny Ernst, u shpreh e gëzuar që dëgjon kaq shumë mirënjohje ndaj Amerikës nga udhëheqësit e Kosovës. Shpreh kënaqësinë për arritjet në sfera të ndryshme të qytetarëve të Kosovës për gjatë 10 vjetëve të pavarësisë. I am truly amazed to see how successful your young nation has been in just over a decade. Jam vërtet e mrekulluar me sukseset e kombit tuaj të ri për gjatë një dekade. Kjo është vërtet mbreslënëse. Nga fitimi një medaljeje të artë, te sukseset e fundit olimpike të Kosovës dhe deri tek inxhinieringu i veturave elektrike, është qartë se Kosova ka shpirt garuaz dhe inovativ për të vazhduar në momente të tjera historike e për të bërë zëri lider në rajon. Kur e vizitova Kosovën më 2016, pash flamuj amerikan në përrrug dhe shprehje të sinqert të mirënjohjes të vendit për ndihmën e shteteve të bashkuara të Amerikës. Senatorja nga Iowa u shpreh krenare po kështu që garda e shtetit nga Vjenajo e ka trajnuar forcën e sigurisë së Kosovës.